nëse dhe shifni, sa ka rogën kryeministri? Rrë paga kryeministri të është mizore, paga presidentit është mizore. 1800. Çka do me bo kryeministri ose presidenti ose ministri me po? Pas mundet me bo një përshem të mirë, po ai duhet me, ai duhet fëmijët e vet, me miu garantut, paga që sështë të kryeministrit mbi 5000 euro. Po gabim. 5000 euro do të më bëj paga kryeministrit. Po arsyse. Sa 5000 euro për Kosovë? Jeton si mbret. Vetë dëgjom. Në sektorat private, ka që kanë pagën edhe 10000 edhe 20000. Shumë mirë se janë privat, e bojnë punën. Jo, s'është drejt. Pse? Pse për arsyse se kryeministri krijon politika dhe marvon krejt sistemin e politiko-ekonomik të shtetit. Zotë Kelimendi, nëse i bëtë kryeministrit prezentës paga 5.000 euro, e paga minimale është 170 euro, a të sa ljargë? A të sa ljargën? Qëka të thëmë? Pra, nëse kryeministri ka 5.000 euro, ka më të ndu që paga minimale më s'pakon në 700. Ajo është qëllimi ja. Nëse përsekuton këto, përsekutuat ose vëndë... 700 me 5.000 janë shumë ljargë, janë te për ljargë, 5.000 janë shumë. Po të është një me 12. Një me 12 o koeficienti. Nëse një punësuar i ka 200 euro, du të më të shumëzojsh me 12 euro që i vjen 2400 euro. 700, herë, 12 euro i vjen 8400. Se kur rritët paga të kështetari 700, këtëre du të ju bi koeficienti. Shta unë e këto matematikën e di dhe që është të organizimit të shpërblimeve. E ato të deputetëm mja vrita? E kanë 2400, ju shkon? Unë e kom dëshirë kështu, se unë jam shumë rallë. E unë e këqyri ato sa mërë ma i pakti, se që ky po kryon për qate, që ky në deputeti, qeveria, jonë kryus të pagave dhe stabilitetit të punësuarve, nëse kishte me arrit pagën 700 euro, kush i shku në Gjermani? Askush. Ishin orë për i shteteve pranë, më orë më punu të këne për 700 euro, pagën më të vogër. Na duhet më punu. Prandaj nëse ju më keni ndëgjuar regullisht, hajde t'i bojmë ata që kanë ma pak, t'i bojmë e paga ma të mdha, mos t'i këqyrim, s'pa paga ka kë, po këllit nga këqyrë që ata të tjerët ta kenë pagën ma të lartë, në mënyrë që aj, i cili është maj, me tyra ma të vogla, edhe e ka familjen, edhe e ka fmi, edhe atia kërkon fmija një shëtitje, një vikend, një ushqim. Një pushim të mirë që thatë ju... O që është ja kërkon. Pra në e si duhet qoja i fëmin edhe familje në pushem nëse nuk ka ondër me po pogën 700 euro. Unë e gjithmonë edhe kur kom qenë qeveri, gjithmonë kom agituhu dhe punoj që i punësuarit të kun me mëri qatë pogë. A ne kanë ofër me në kompaninë tuaj me po 700 euro rogën? Une nuk mund të thomë që të pastoj ata tje të shi pëmbojnë për fjole e ti pëmanëzirë këtu fjolen e unë pëlqenë fjole të mina. Për arsye se e di aftësitë e mia dhe e di që të gjithë të punësuarit duhet për shta thash, me konë paga minimale 400 euro. Unë jam ma i gëzuari e pëndëns në Kosovë. E mesatare e sa duhet me qenë? Mesatare. Nëse minimalja paga, nëse minimalja është 400, mesatare? Mesatarja duhet me konë 700. 700? Po. Në marë... Edhe pëse tash e kemë 525. 525, këri. Që... Për kushët Kosovës është... është jashtë zakonisht. Pak e dinitetshme. është dinitetshme. Për më shqizjo. Por kër i meraj, unë e gjithmonë një jam edhe me klasën punëtore, se i kam dy rolje, jam edhe punëdhënës, po dhe më punëtore vetë. Unë e kom punu edhe punë krajt. Gjem, unë e kom punu e për më shkulluë. Unë e di se qka është kuski, qka më ngronë. Unë e kom spjegu disa herë. Gjatë tër studimeve të mija, 4 vjeqarë, kur s'kom ongërë me njësë se s'kom pasë. Ashtë një kafenet të qytetit e Prishtinës nuk e njo, se s'kom pasë pare me pi një langa s'një kafe. Kur? Edhe të shumë e di që ka të thotë për dikoni cili, e menzi i shtrengon durët edhe këshyrë si do e për të koj, i rritet nafta, i rritet mili, a di që ka është mi rrit diku i mili? A di që mjerimi maj madhe dhe domi maj madhe është rritja mili? Financimi e doshtë me njerë që mili, voj, shëqeri, këto elementare që janë për njerëzit që s'kanë ma pak, me njëherë duhet së fenziru. Ata janë ma të atakum. Ska lidhje, por ata janë të atakur, e asi që kanë pagën e vogër, dhe asi që janë papun, janë të shumë.
dhe duhet kujdesem për ta mu, kjo është një politikë, që unë jam i djathtë, por jam i majtë i arsyshëm. Se pa qenë i majtë i arsyshëm. Një farë qendrë me... Po një farë qendrë, një farë sytimi për arsyshëm, kom dëshirë që dhonën të ashtoj pasurinë.